Donald Trump nën arest, çfarë po ndodh me ish-presidentin amerikan? Ish-presidenti Donald Trump u arestua nga zvendës marshallët e SBA-s, a i dëndimës i ti, Walt Nauta pritet të njihen me aktpadim për akuzat federale në lidhje me dokumentet e klasifikuara të qeverisë të gjetura në Mar-a-Lago. Marshallët pritet të marrin kopju elektronike të shenjave të gishtave të ti në një moment gjatë procesit të sotëm. Trump pritet të pranoj fajsin dhe do të diskutohet për kushtet e lirimit të ti para gjukimit. Është gjithashtu e mundur që kufizimet e mundshme të shfaqen në lidhje me sjelljen e Trump, ndërsa çështja ecën përpara. Procedurat e së martës do të mbikëqyren nga një gjykatës magjistral që pritet të jetë Jonathan Goodman, i cili është magjistrati në detyrë në Miami. Këtë javë.